Përshëndetje për të gjithë ju që po na ndiqni në këto momente përmes ekraneve tuaja televizive. Mirë se takohemi në argument. Një nga temat e cila gjithmonë po dominon, do të dominoj padyshim herë më pak e herë më shumë, është arsimi. Tani sërish në qendër të opinionit publik vjen dhe rivjen arsimi i lartë, pra problemet me të cilat po përballen universitetet, sfidat si dhe sfidat e vet studentëve. Dhe tema e sontme kryesisht lidhet pikrisht me hallet, me problemet, si mund të kemi një cilësi të arsimit të lartë, por dhe kushte më të mira për studentët. E gjithë kjo në kuadër të propozim ligjit të ri për arsim sipëror, i cili tashmë ka kaluar fazën e parë në kuvend, e që pritet të vazhdoj me procedurat e tjera kuvendore, për të miratuar më pas edhe në seancë plenare nga deputetët për të marrë votat e mjaftueshme, që i njëjti ligj të merë dritë jeshile për të hyrë në fuqi dhe më pas për të zbatuar në praktik. Në këtë temë, sonte në argument, flasin përfaqësues nga dy universitete në Maqedoni, pra Arber Çeliku, prorektor i Universitetit të Tetovës, mirëmbrëma dhe mirëseerdhët, zotë Çeliku. Bekim Fetaj, prorektor në Universitetin Nën Tereza në Shkup, mirëmbrëma dhe mirëseerdhët. Dhe Bashkim Ziberi, profesor universiteti, por kësaj radhe si antar në këshillin apo në bordin e akreditimit. Mirëmbrëma dhe mirëseerdhët, zotë Ziberi. Të nderuar shikues, në panelin e sontëm është parapar të jeti pranishëm edhe një përfaqësues nga Universiteti i Evropës Juglindore, respektivisht sekretari i përgjithshëm i këtij tempulli të lartë të arsimit, zoti Xhevair Mehmedi, i cili sapo konfirmoi që nuk mund të merr pjesë në këtë debat për shkaqe apo për arsye shëndetësore. Ne, sidoqoftë, vazhdojmë me debatin e parapar. Zoti Çeliku, propozim ligji aktuali, cili tashmë kaloi edhe një debat publik, kishte edhe një debat në kuvend, një debat gjithë përfshirës, ku morën pjesë të gjitha palët, le themi, të involvuara drejt për së drejti me arsimin e lartë sipëror, dhe u dha një konstatim që ligji, i cili është në procedurë parlamentare, është një hap para, karshi ligjit aktual, i cili është në fuqi, por që lë për të dëshiruar. Pra, nuk është ideal. Si ju gjykoni në këtë drejtim, si pas së jush, a është ky model ideal i cili ofron një zgjidhje ligjore për të përmirësuar cilësinë e arsimit, autonominë e universiteteve? Unë mendoj se në rrethanat që ne ndodhemi si shtet, si vend, si shoqëri, mund thuhet që ka përparime në këtë drejtim, dhe përparimet janë evidente me që për herë të parë të paktën u pyetën universitetet, edhe u hap debati publik po ashtu me përfaqësuesit e universiteteve, verzioni para praku dërgua të gjitha universitetet, u dhanë sugjerimet dhe u pranuan disa nga sugjerimet, që është gjë e mirë. Do me thënë, unë për herë kam thënë se gjërat nuk bën pa një debat publik, do me thënë pa përfshire gjithë aktorve, jo vetëm qeverive, por duhet kemi organizate e qeveritare, universitetet, institucionet e ndryshme, paka shumë që të krijohet një balancë, sepse se cili vjen me një përvoj, me një korpus vlerash, me një korpus dijesh, dhe paka shumë, do me thënë, në këtë drejtim, pati gjëra pozitive që unë i pëlqej, ne si universitet, po ashtu kemi pasur përfaqësuesin ton, të deleguar nga rektore, që i ka dhënë sugjerimet e ti. Mirë po, ta shohim në prizmin tjetër, propozim ligji, që do tjetë edhe liqë, sigurisht që do të votohet si qifet. Unë e kam lexuar, do me thënë, gjërat janë në drejtimin e duhur, me gjithatë përmendimin tim, pa një strategji të qartë, do me thënë, financimit të arsimit lartë, kur them këtë duke pasu parasysh rrethanat tona ekonomike, apo, si të them, bugjetore të Republikës Maqedonisë, nuk është i kënaqshëm, sepse universitetet undajet pak buxhet, do me thënë, për veprimtarinë e tyre, arsimore dhe ulumtuese. Unë shpresoj që qeveria së shpeti do të riformatoj strategjinë e financimit të universitetet, sepse vërtet është pak.
Ne jemi në atë fazën, do me thënë, kur... Po, ka pasur ndë një hap pozitiv në drejtimin e kësaj, një pranimi i këti sugjerimi nga në e përpiluësit të ligjit, nga në e qeverisë, se do të kontribuojnë në këtë drejtim. Më shumë është, ja përkushtu atyre pikave që kanë qenë problemore, me që në periudën para prake të qeverisës kemi pasur shumë ndryshime ligji. Do me thënë, universitetet ishin në një fazë knockdowni. Do me thënë, sa duhesht të organizohemi për një ndryshim ligji, vinte një ndryshim tjetër. Pati një amulli, me që ne i dim rrethanat edhe kemi qenë të kyçur drejt për drejt edhe në për edhe universitetet, po edhe ja përmes bordit akreditimit ose kjo ajo, që universitetet nuk u lihej ko konsolidimi, dhe nga ana tjetër, nuk u jepe një grace period që quhet, do me thënë një fas kalimtare, vinin ligjet aty për aty, të bëtë reformatimi ose ja tani për shemu, të kemi bashkëpunim me 500 shtete më të mira. Momentin kër i thu, unë kam shumë kontakte, lëviz shumë, jam prej Maqedonia, ata shikojnë prej Maqedonia, e kupton, nuk mund për shemu ja tani isha në Universitetin e Cyrihut, ka 24-5.000 student, me që organizoj, dhe thotë, mbledhja vjetore e Asociacionit të Universiteteve Evropiane. Universiteti i Cyrihut kishte diku rreth 2 miliard euro budget sa gjithë Maqedonia, me numër studentve po atë sa ka Universiteti Tetovës. Me këtë budget, dhe më thonë është të vështirë të kriot një konsolidimi qartë i universitetet, sepse mungon, ja, edhe Nën Tereza ka të njëtim problem, edhe Universiteti Evropës Jugludore, base, për ne si Universiteti Tetovës, ne kemi një histori pak më ndryshe, një histori që në kanë djek problemet në vazhdimësi, për hirë të rethana, po për hirë nuk e di qëfar të themun, të ashti tendencat i dimne në gjithë si shoqëri, edhe nuk kemi pasur staf të regullë sa duhet, nuk kemi pasur laborator, nuk kemi pasur apsira, të shko në fundit jemi pak më mirë me apsira, po prap staf i regullë të mungon. Ja, Universitetin Nën Tereza ka probleme tani hapsinore, që duhet të zgjidhen me që është universitet dhe të funksionoj normalisht punët. Pas taj procesi u lumtuar se universitetet më shumë janë arena si të themë simdhenje, për dërisa përëndimi janë këthuj në arena u lumtimi. Nuk bëtë u lumtimi me 0,5-0,4% për shkend që ndahet vjetore. Duhet të themë që edhe ministra vetë, do më thënë, endo që para 2-3 ditësh patin deklarat që thot që mirë do të ishte universitetet kenë autonomi, që është një profesoreshë universitare dhe mua më bëhet qefi, dhe me thënë jam i knaqur kërë dhe gjoj një deklarat të këtilë që për herë par universitetet të epet autonomia e plot. Po kërë flasim për liqë këtu mu si profesor si universiteti, apo si profesor në universitet si kur më trend, sepse në përëndim nuk kam pa kur të referon ligjit të universitetet. Nuk din qërë është ligjë. Këti është në diplomat të universitetetve të përëndimin nuk ka i referon nenit këtit, nenit këtit, në sikur gjithmon ka një far luhatje mes kësaj, mes asaj, do me thënë universitetet janë organet pavarura. Ministria mirë është, do thotë, Qeveria Republikës Maqedonisë ta idejoj edhe një strategji, si që kam bërë për shemull vendet në rajon Republika Turqis. Republika Turqis është një ndër vendet lider që investon në arsimin e lartë dhe pranda i shkojnë për para punët. E kishim pas shembjes bashkimi sovjetik Poloninë, cila investojnë në arsime dhe është sot ku është. Mendoj se universitetet nuk mund bëjnë me entuziazm. Ne nuk mund bëjnë me entuziazm, as një këngë me qifteli nuk bëhet. Jo të bësh universitetet edhe kërkon kohë. Do thot, të gjitha këto jam pjesë që unë përshëndes, do me thënë, këtë hapë që universitetet të lietë autonomia, të kryon kushte për liri akademike, por të investohet në universitetet, investohet pak më shumë, sepse vërtet janë mungesat të shumëta. Sidomos, universitetet shqiptare për momentin përbalen me problemet më dha investimi. Sot i fetaj, ju në këndë vështrimin tuaj si universitet i ri shtetror, pra universitetin në Nëna Teresë, a mendoni se ky ligj do të arriti të i kaloj të gjitha ato dobësit, anomalit që i ka pasur ligji para prak, gjithmonë në përpjekje, në tentim për të përmirësuar sa do pak cilësin e arsimit të lartë dhe autonomin e universiteteve që është një ndër kushtet kryesore, mendoj të gjithë universiteteve përfaqësuesve kanë kërkuar fillimisht autonomin dhe pastaj bashkë me ato edhe ngritjen e cilësisë. Si universitet mendem se ky ligj është një hap, do më thëmë, për para, për mësimit, po jo nuk është edhe zgjidhje, do më thëmë, e plot e gjithë problemet të cilët i hasim. Ne si universitet edhe në përgjithsi, nëse folim për gjithë universitetet tjere, duke njërë, do më thëmë, kushtet e universitetet tjere,
Pse nuk është e mundur? Pse nuk është e mundur të përpilohet një ligj i cili i plotson të gjitha kërkesat e universiteteve? Pse nuk është e mundur? Nëse vazhdojmë kështu do të kemi edhe raste të shumta që të hasim edhe në plotësime edhe të këtij ligji në të ardhmen. Unë mendoj se nëse shohim problemin duhet të kthehemi pak më pas. Problemi këtu është në qasjen konceptuale, domethënë nëse shohim nga perspektiva e Zogut, domethënë problemi është se ligji definon në detaje shumë gjëra. Edhe sadopak, domethënë atë edhe pse domethënë insistimi është në autonominë e universiteteve, definimi i ngurtë i domethënë shumë ligjeve edhe neneve për organizimin e mbrendshëm edhe për organizimin e punës hulumtuese kërkimore dhe mësimore, përsëri çdo universitet është pranë vetë dhe ka kushte të veçanta dhe specifika të tjera. Dhe kjo më së miri, domethënë, është të lihet universiteteve dhe nuk ka nevojë që të shkohet një definim aq, domethënë, i detajuar. Domethënë, sipas me, domethënë, hapat e ardhshëm, do të ishte mirë që universiteteve, domethënë, të shkon në një nivel edhe më i lartë i autonomisë, edhe të lihet universiteteve, domethënë, me mbikëqyrje normalisht, edhe volime si proces, të cilët mbikëqyrën më vonë, që universitetet shumicën e proceseve, domethënë, mos i definojmë në ligj, po të lehen, domethënë, në universitete me një evolim të jashtëm edhe me instrumente tjera, me cilët do të matet më vonë, dhe më thënë, hapin cilën lëvizin universitetit. Po, nga anë tjetër, unë jam shumë dhe akord me kolegun, Arber, se problemi financimi, dhe më thënë, është një prej faktorve kryesor, se me qëllim që të flasim për kualitet, dhe më thënë, nuk mund të flasim në këshur e thana, dhe më thënë, duke, sidomos duke u fokusuar në kuantitetin, numrin e studentëve, edhe në bazë të numrit të studentëve, shumica e kriterëve, domethënë, edhe krijohen si tillë. Ne me të mendimin se numri i studentëve nuk duhet lidhet as pak me financimin. Pse? Shembull, kemi shumë drejtime të cilët janë në aspekt komercial, nëse e shohim, nuk janë të lavdishëm për universitetin. Për shembull, artet e ndryshme. Ato nuk kanë shumë studentë. Po nga ana tjetër, nëse këto ndërpresin, nëse shkojmë me atë logjikën me numër të vogël, të madh studentëve, ato nuk do të kenë dhe nuk mund të funksionojnë. Por ne nuk do të thotë se nuk kemi nevojë për art. Për ose drejtime të tjera, shembull, nanoteknologjinë. Nuk ka shumë interes për momentin të studentëve, pa ajo si drejtim shkencor, domethënë është një prej drejtimeve të ardhshme, e cila është e nevojshme për shoqërinë tonë. Edhe këtu bie kjo në ndesh me këtë koncept, domethënë për numër studentë. Atë ne duhet ta mbyllim atë, pse nuk kemi numër të mjaftueshëm studentë. Edhe kjo është domethënë një problem tjetër, i cili domethënë përsëri duhet të tangohet domethënë në versionet e ardhshme të ligjit. Dhe mendimi im është se një hap shumë e rëndësishme është që financimi i universiteteve domethënë të distancohet për numrin e studentëve. Për shkak se kjo, do të thonë, krijon varfëri edhe nga vetë natyra, do të thonë. Flasim për cilësi me fokusim në kuantitet. Janë dy koncepte të ndryshme dhe këto janë disa prej, do të thonë, këndvështrimeve tona që mendojmë se ka hapësirë, do të thonë, edhe më të tjera të përmirësohet më dukshëm. Edhe pse ligji, do të thonë, aktual është një përmirësim krahasim me versionin më parë. A kanë qenë këto sugjerime, kërkesa, të cilat i keni shpalosur nëpër debate publike dhe nuk janë përfilluar? Kanë qenë si kërkesë, domethënë ne si universitet dërguam një dokument deri më 6 janar siç ishte, domethënë drejtuar drejt ministreshës prej grupeve punuese të universitetit. Çdo fakultet kishte grupin punues dhe në fund u kompiluan gjithë, domethënë së bashku dhe një raport i tillë u dërgua, domethënë drejt ministreshës dhe në debatin publik, domethënë u shpalosën disa prej ideave të tilla. Shumë pak janë marrë parasysh, shumë pak vërejtje. Po. Zoti Ziberi, ju jeni para së gjithash antar në bordin e akreditimit. Tani një pyetje përgjithshme. Sa çfarë zgjidhje konkrete jep ky ligj? Ktu duke marr parasysh dhe vërejtjet e përfaqësuesve të dy universiteteve dhe pse nuk mirën parasysh të gjitha kërkesat e universiteteve? Pse duhet të shkojmë shkall-shkall deri kur? Që që jemi gjithë, do më thënë, të vetëdijshëm, ligji aktual ka plot mangësi. Problemi i arsimit lartë në Republikën e Maqedonisë ka gjithë ato vështirësi, gjithë ato ngecje, dhe është e pa mundur të marrësh parasysh kërkesa, sugjerimet e të gjitha palëve.
Unë prej fillimit në dhjetor, kur filloj debati. Nëse thuhet se strumbullari i gjithë problemi që ndronë të financat, atëre pse nuk mirët parë? Edhe aty do dalë. Pra, neve ne janë grumbulluar probleme ndër vite. Dhe më thonë, mbi 20 herë është ndryshuar ligje arsimit lartë aktuali, dhe më thonë, në 3-4 vitet e fundit. Pra ndaj lindi si nevoj urgente, eminente, e sjelli si një ligjit e rritë arsimit lartë. Ky ligjë i ri arsimit lartë nuk i zgjidhën të gjitha problemet, po është një hap i madh për para, për të ndihmuar në zgjidhjen e problemet. Problemi numër një që zgjidhën ky ligjë është, për shembull, ja u kthen autonominë universitare në formë të madhe në raport me ato që është marrë me ligjet paraprake. Pra është më i përgjithësuar, më i thjeshtëzuar. Çfarë kuptim e kthen autonominë? Që për shembull, e kthen gjithë ato fuqinë vendimmarrëse te baza. Baza universitetit janë këshillat mësimor shkencor. Është një element shumë i rëndësishëm. Tjetër. Kam përshëhur mendimin e kombit për këtë çështje. Dakor. Dhe mund të arsyetoj shumë. Dakor. Tani, te pjesa e financave. Nuk është thënë që është zgjidhur çështja e financave. Problemi se modeli se si do të financohen universitetet, së bashku me modelin, domethënë se si do të financohen edhe pagat e profesoratit, se neve pak edhe aty e kemi vërejtjen, do të rregullon nga ana e Këshillit Nacional që formohet dhe nga ana e qeverisë së bashku me universitetet në të ardhmen. Vet ministresha, vet zëvendësministri, kryetari i Komisionit Parlamentar, i cili gjithashtu është profesor universitar Petar Atanasov, e cekën ato, të gjithë folësit e cekën ato, që financat nuk janë zgjidhur me këtë ligj. Presin të zgjidhen nga Këshilli Nacional, i cili në një farë forme nga ana vetë tjetër do të jetë një institucion, si me thonë, paralel i veprimit ndaj Ministrisë e Arsimit. Me kuadro profesional universitar, jo me kuadro nga politika. Ka edhe nga politika. Pastaj, nga përfaqësuesit. Dominojnë përfaqësuesit e politikës. Jo, në Këshillin Nacional janë gjithsej 15 vetë. Politika 6 i emëron në konferenca ndër universitare. 6 profesorë universitar i emëron parlamenti, pra i zgjat parlamenti. Po, pa ata nuk janë politikës, janë kuadro profesional të marrë nga universitet. Me rekomandim të qeverisë. Me rekomandim të qeverisë, po. Sha. Dhe një nga Akademia e Shkencave, një nga Unioni i Studentëve dhe një nga biznesi. Tani, problemet janë gjitha llojeve. Ligji është një hap përpara, të presin çka do sjellin, domethënë ligjet që do vinë, që do pasojnë. Ligji për financimin e universiteteve, ligji për punë kërkimore shkencore, i cili nuk është sjellur sepse këtu është vetëm ligji për arsim, dhe duhet shohim tani edhe ligjin për punë kërkimore shkencore çfarë do të përmbajë. Dhe nuk është e vërtet që kërkesat nuk na janë përfillë të gjitha. Por ama kërkesat neve në debatin parlamentar publik që ishin tani në herë të fundit, mora pjesë, dhe ti nga vetë rektorët, kishe kërkesat shumë lojshme. Njëherë, universitetet, të gjitha universitetet në Republikën e Maqedonisë, ka mbi një vit që s'kan mbajtur konferencën ndër universitare, të sillnin ca vendime të përbashkëta dhe të dilnin me ide të përbashkëta. Pra, kur universitetet vetë nuk mund bëhen bashkë për të dhënë ca propozime, aty të vinë pastaj propozime nga më të ndryshët, varësisht prej interesave. Vinë prej universiteteve private, që t'japin propozimet e tyre për të zgjidhur si më një farforme edhe problemet financiare që kanë ata, sepse ata pa financa nuk mund të mbijetojnë, edhe financat ata kryesisht i marrin nga numri studentëve, pra tentojnë të akreditojnë sa më shumë programe studimore, dhe interesat e universiteteve, shtetërore, publike, të cilat neve duhet i shohim, sipas mendimit tim, në dy prizma. Neve flasim për problemet e arsimit të lartë në Maqedoni si tërsi, dhe duhet të flasim për problemet e arsimit të lartë tek shqiptarët në Maqedoni në veçantë. Sepse nuk jemi në një nivel të zhvillimit si universitete, si që është për shembull Ukimi, ose Shtipi, të cilët në 10 vitet e fundit janë derdhur gjitha ta mjetë, dhe të marrën pastaj... Të Shtipi, jo të Ukimi, të Shtipi janë derdhur. Të Shtipi, po, aty thash, të Shtipi do më thonë që janë derdhur gjitha ta mjetë, dhe universitetet tonë të cilët do më thonë një shumë simbolike e mjetëve të cilët për shembull tazon në laboratore kërkimore shkencore janë investuar vitet e fundit. Pra në këtë aspekt duhet ta shohim. Dhe si pasi është, si është këto? Çështja e autonomisë së universitetit. Ku është arsimi i lartë shqip?
ku është arsimi, arsimit në gjuhën maqedonisht? Arsimi i lartë shqip në kashi me arsimin në gjuhën maqedonisht ka ngecje. Sepse nuk ne nuk kemi një histori 70 vjeçare, e cekë edhe prorektori Arbri, mënyrën se si është themeluar njëherë Universiteti i Tetovës. A do më thonë neve 10 vite u detyruan të funksionojmë për shtetin në mënyrë jo legale, se për shqiptarët në Maqedoni kemi funksionuar në mënyrë legale, neve shumë mirë. Po me gjitha të ti, me gjitha ta peripeci, arritët të themelojsh një universitet publik në gjuhën shqipe. Kurse ata i kishin kuadrët. Universitetet e atyre kur u themeluan në një sistem ku kontrolin ndaj krijimit të kuadrove shumë më i madh. Neve u krijuam në një periudhë tranzicioni, ku nuk kishim institucionet e vetë në mënyrë që të kontrollonim neve që më të vërtet kuadrat më të mirat i marrim në për universitetet, se si kishim. Dhe tani mundohemi neve me vështirësi dhe me peripeci t'i krijojmë. Po duhet me qenë edhe vetë kritik. Edhe neve si shoqëri, edhe si klasë intelektuale, akademike, po edhe si universitet, asnjëherë nuk kemi pasur ndonjë strategji të mirëfillt të nxjerrjes së kuadrove profesionale. Dërgojmë ato kuadrë profesionale, nuk nxirren në Maqedoni. Duhet me u kuptu një herë mirë. Na bëhet s'na bëhet qefi. Nuk mundet një person i diplomuar në ukim në Shën Kirili, i magjistruar në Shën Kirili, i doktoruar në Shën Kirili, të punoj në Shën Kirili. Në perëndim je i vdekur. Duhet pa tjetër të lëvizësh, të njohësh sisteme tjera të funksionimit. Duhet të dalim jashtë të shohim se si funksionon bota arsimore shkencore. Këto probleme neve nuk jemi duke i adresuar si duhet për momentet. Atër, dhe neve duhet të mendojmë tani për gjeneratën e ardhshme të universiteteve. Veçanërisht të universiteteve shqiptare. Mi po në thash se po të kesh 2 miliard euro, ne të lovizim, nuk e kemi problem. Me 5 milion euro që i da në universitetit të Tetovës, në permanente shumë dakord jam me ty të pjesa e financave. Problemi është as nuk mund të hulumtosh bashkim me qaq mirë. Shumë dakord jam të pjesa e financave. Prandaj të shumë nuk mund të bësh vetëm ndryshim ligji nëse nuk ka strategji financiare. Se duhet të dim tash, duhet t'i kuptojmë rëtha. Po duhet me bo dhe një pyetje të tillë, janë ai dhanë financat. E kthejmë kështu, janë ai dhanë financat. Ti e di shumë mirë që Universiteti i Tetovës është themeluar si universitet për të nxjerr kuadro mësimore arsimore. Pra, tani, bëjmë pyetjen. Ky staf neve që e kemi në Universitet të Tetovës, flasim për profesorët, a janë në gjendje që të bëjnë këtë hapin e ardhshëm për të nxjerrur kuadro të mirë shkencore, në laboratore, kërkimore shkencore, kur vetë në pjesën më të madhe të jetës nuk kanë qëndruar në laboratore? Gjo bashkim, unë kam doktoruar në Gjermani, por nuk do thosë se çdo kuadër që vjen për jashtë është cilësor. Tashti nuk do t'i paushalizojmë si disa kolegë që i paushalizojnë gjërat. Ka kuadro për jashtë që vinë, s'kan asnjë punim shkencor, nuk mund t'akreditohen, ne kemi pas raste plotë. Po ne nuk flasim për raste të tilla. Nuk duhet ne t'i themi kështu punës, se shkenca nuk përkufizon njerëz. Për shembull, mund të jetë edhe këtu të ketë doktoru, të ketë çasje perceptimi në shkencë, të njohë metodologjinë e punës shkencore, fitoj fonde. Ka edhe njerëz, mos themi kështu se gjithmonë vetëm kjo është garanca për universitet. Po juve flisni për shkencat humane dhe sociale për shembull. Po çka do flasim për shkencat e natyrës, inxhinierike, teknike kur neve nuk kemi asnjë laborator? Tash unë nuk kam asnjë mikroskop optik, se nuk mund të investoj në atë drejtë. Universiteti i Sofias i Beogradit nuk mund të themi se janë universitete dopta, po tjetër se nëse si kanë mbaruar njerëzit nëpër këto institucion. Duhet të kemi gjëra të tilla. Pikërisht këtu e kemi. Prandaj neve për të menduar për të dalur në universitetet e gjeneratës së ardhshme, që të na nxjerrin neve inxhinierë, shkencëtar, njerëz që do të merren që do punojnë si në punë kërkimore shkencore, në ndërmarrje, në teknologji moderne, për shembull, vjen ty për shembull elektrosharri e hapit, për shembull, fabrikën e biomasës. Më vonë të diskutojmë këto çështje se vërtet kërkohet një simbioz. Pikërisht. Kërkohet vetëm ndarja nga ja, për shembull, ne jemi 7 milion shqiptarë. Prandaj nisëm të strategjia arsimit. 7 milion shqiptarë në 3 shtete kemi gjithë ato universitete. Tirana, Prishtina, Prizreni, ku di çfarë ka. Kosova hapi universitete në secilin 25 kilometër. Prizren, Gjakov 25 kilometër. Gjakov, Pej 25 kilometër. Pej, Mitrovic 40 kilometër. Mitrovic, Prishtin 25 kilometër. Prishtin, Gjilan 30 kilometër. 7 universitete. Prishtin Gjilan, Prishtin Ferizaj sa ka? Universitet. E kupto? Nuk është të qeshtja, se edhe njëtin probleme kemi në Maqedoni, gjitha të universitete private, gjitha institucione me 2 milion njerës, as 2 milion nuk janë, për shemë me që njerëzit, ja, sot fash, 15.000 sa maturant shkojnë, ne këto probleme do t'i parashohi, si universitet.
neve na ikin njerëz, do me thënë dhe e bëhet e ardhmja problem. Ku duat themi, isha në Irlandën e Veriut me këtë projektin e Ministrisë Arsimit, që ishin kyqura universitetet për këtë simbiozën e industrisë, qeverisë dhe universiteteve që e ka përëndimi. Irlanda me 1.800.000 banor ka dy universitetet. King's University dhe Ulster University, s'ka tjerë universitetet. Mirë po, vetëm zyra për karierë kishte 20.000.000 euro e universitetit King's University, mretreshës që qëtë, Queen's University. Para me ndohë, do me thonë, zyra për karierë ka 20.000.000 euro investim, a 18.000 student ka. Do me thonë, këto janë problemet që duhet ne të shohim se duhet dalë të merita. Nuk mund bim vetëm ligje dhe të shofim të japim edhe vetëm universitetet, të japim licencë dhe të japim mënyra për të funksionu, sepse nuk është konkurenca lojale. Thjesht, duhet të adim rolin e universitetet, unë nuk duhet të, nuk kërkoj falje për universitetet, ka universitetet private të mira. Po nuk mund ne të kemi vërshim për 24 universitetesh në Macedoni, edhe të mund të, do thotë, kërkojmë edhe cilësi. Të janë çështje që duhet në mënyrë qeveri, universitet, apo sektori civil të shifen, se si mund t'i dejon gjërat në të ardhmen më mirë, sepse ne kemi fmi, unë ka fmi, ti ke fmi, gjithë. Se cili ja sot, ke fmi, t'intereson të cili mësuse mëson, një rrath partë të përshës cili mësuës. Ne i dim të gjitha këto probleme. Mirë po flasim se si, unë thash prap, nuk duat them që qeveria Republikës Maqedonisë tanishme, ja do me thonë, ka bërë hapo progresiv. Janë marë vëretje, disa nuk... Vëretje të nëmarë të rektori, zgjedhja rektorit me mandat 2 vjeqarë, të një po 3 vjeqarë. Do me thonë, disa, se unë i di paka shumë, i kam djekë që qëfar ka lëvisë. Mirë po autonomia universitare, ajo forma që mëtohet se është autonomia universitare, unë mendoj që është pak, nuk varet ashtë nga cili prizm, unë shumë nga prizmi tjetër. Atere autonomia a jepet apo fitohet? Autonomia universitare në ligj thonë, do me thonë, post të shofish propozim ligjin, aty fillon, universitetet u garantot autonomia universitare, që këtë e kam bërë, do me thonë, të ashtin, do shtanë pika një e ligjit është kjo. Nuk e dit, është një apo dy, nuk është më rëndësi. Me gjithat, kemi një tendencë përëndimore që universitetet kanë qenë shumë të decentralizuara. Në përëndim, që anë në kuptonë? Do të profesori ose shef institutit është institucion vete. Mirë po ata tash, ja, Austria me të madhe e këthen tani në universitetet integrume. Nësë është problem kur, ja, unë tani jam shef instituti edhe kam një rektor. Edhe unë si shef instituti hap një zyrë për karierë. Fundja, rektori përgjigjet për zyrën për karierë. Nuk përgjigjem unë. Sepse rektori është strumbullari gjithë universitetit. Është organ. Ne i kishim tani, do me thënë, se bitë gjitha ne mund bëjmë qartë duha. Unë si prorektor, mi për rektori janë banë përgjësi universitetit. Kryeministri janë banë përgjësi në qeverisë. Do t'i kuptojmë gjëra drejt. Edhe tani, ndryshimi është bërë, si thotë profesori bashkim, zgjedhja rektorit bëhet nga programet, do thotë, këshillat më si morë shkencor të fakulteteve, mi për ka edhe një sen që nuk e tha, një iniciativë private për 7 profesorve, që mund bëhet në një forma ndryshme që nga ka tregune edhe shoqëria, më dhe në mund edhe prejash universitetit këtë organizime, që unë mendoj që nuk e kemi atë tradit, nuk e kemi atë tradit për të ruajt balancën, mund kemi një mish mash në tarme. Prap, do me thënë, edhe tash rektori i kanë banë përgjëtsin, mirë po, nuk mund bari vendime pas senatin. Që ne ime universitet integru, unë të tëja është universitet integru. Në këtë rast është problem, do me thënë, do jetë funksionimi, autonomia nuk e di sësat. Është qështja kontrolit, po se po, qështja kontrolit, po se po. Mirë po, unë të tëja pëty përgjëtsin, për shdo gjotë përgjëgjështi edhe unë të të kontroloj. Pse them këtë? Sepse senati ka përfasuës fakulteteve, apo jo? Se unë jam 20 vjetë në universitet. Apo jo? A ka? Kryetari senatit ose senatorët cilin të mbrojnë, rektorin e interesin e fakultetit. Ka fakultetit që kanë 50 punësute ne, e din, shumin me 50 student, apo jo? E tash, ato do dominoj, nesër. Do me dhe nuk e di është bo me formë piksimi zgjedhja, apo jo? Unë e kuptoj ku është tendenca, që mos ketë sultan, mos ketë kështu ashtu mirë, po nuk e di a kemi mentalitet për këtë formë, a kemi mundësi për të realizu. Autonomia. Sepse kur t'jesh rektor, kur t'jesh rektor, nuk flasim për rektor, nuk i flasim për rektore që janë, më në këqë, as pretendoj. Jo, për rektore që janë edhe, unë baron edhe mandate, se i kanë bërë nga dy mandate. Nuk flasim, nuk duat të mbroj as kënd, as të kritikoj. Mirë për jarëshëm që do vi rektor, një problem dhe kështë gjithë, në rëthanat ne që funksionohet.
problemet e të kryesor, sepse deklon edhe jashtë interesa, jashtë universitet. Do më thënë, i letë hapsira që jashtë universitetit kryon prej i grupeve të interesit, prej partive politike, apo, po ka iniciativë. Po. Mund se cilit a bëjnë iniciativë, apo jo? Po, mës, mirë. Mund duke ullu në kafe ne tani. Ja, dakor, dakor. Po, duke ullu në kafe ne. Nuk ato do votohen. Mi po, atë të letë hapsira që të lobohet prej për gjitha qarqeve. Atëherë, ta dëgjojmë edhe zotin Fetaj, çfarë mendimi kanë në këtë drejtim, a i zgjidh apo shton problemet propozim ligji aktual, se si pas asaj që po ndëgjohet, disi si kur po koklavitet gjërat. Nuk jemi të gatshëm, sa janë universitetet, kuadrot, brenda universitetit të gatshëm, që t'i zbatojnë në praktik ashtu si duhet ligjet të cilët cilën. Anvare gjithka nga ligjet. Unë mendoj se ligji është një hap për para, është përmisimi dukshëm, dhe më thënë, i nivellit të universitetet. Ka shumë hapësirë për përmisimin, nërmërisht. Me atë që edhe përmendë më parë, dhe më thënë, unë e me mendimit se një definim aq i detajuar i ligjeve, mund që ka këto në pak një hoti, mirë pa, mendoj se përsëri, shumica e kuadrit, dhe më thënë, janë gjenjë, dhe më thënë, të respektojnë edhe funksionant, kemi një farë funksionimit mirëfill të universitetit, edhe pse, dhe më thënë, ka lëshime sistemare të dikun, dhe më thënë, mund të hasim në keshë përdërimit, si dhe të shëmë, dhe më thënë, me ndakos, si dhe të qarë mund shfaqen si problemet tjilët, mirë, për përsëri mendoj se nuk ka situata pas zgjedhje, dhe mund, dhe më thënë, për gjithçka ka zgjedhje. Pa, shumë lehtë, dhe më thënë, senatet e universitetit mund gjenë edhe instrumentet të mrençme, edhe kjo është, dhe më thënë, aty, ku dosha dali, dhe më thënë, se përsëri duhet të lihet një hapësirë senateve të universitetëve të gjenë edhe do një zgjidhje e cila, dhe më thënë, është shumë specifike për atë universitet dhe mund se nuk është e detajuar, se nuk është përshkruar, dhe më thënë, asë një ligjë dhe një situatë e tilë, dhe senati universitet dhe të gjenë, dhe më thënë, një zgjidhje dhe një rrug dalje, thëmë, prej qarë do lojë probleme që mund të haset ose të vje një situatë të tilë. Në ligjë rika dhe këshill të universitet, për vetë senate, është organi mbi asnjë program studimor nuk mund ta miratosh pa aminin e këshillit. Këshilla formale pa vendimarrje, pa kompetenca vendimarrje. Prandaj ata janë vetëm kështu si sugjerues që udhëzojnë që unë kam pa ligjin bashkë. Nuk është ashtu. Po unë nuk them se kemi parë të gjithë ligjin, prandaj kemi ardhur këtu. Pa miratu ai këshill, nuk do të mund nesër program studimor të hapësh të. Jo, japim vetëm sugjerime, pëlqime, nuk është miratim. Ajo në formën dhe më thonë, neve juve ju sugjerojmë, me gjitha ato, vendim marjen se programi studimor akreditohet, ajo e jep këshillë akreditimit, nuk e jepin këshillët e universitetet. Për të që universitetin në këshillë akreditimit, në këshillë të në bord të akreditimit, do të marri lejen e këti këshillit. Jo, që ne flasim për autonomi, ndërsa kemi kriju instanca, edhe 2-3 instanca. Ato instancët duhet të krijohen, sepse duhet me i bo pyetjen vetës, autonomia fitohet a jepet, që thatë juve. Pra, ajo bëhet shkall-shkall. Neve gjithë kohën u referomi vendeve të përëndimit, edhe unë e kam cekur dhe ma herët. Merë vetëm autonomi në universitetetve në Austri. Këtë autonomi që kanë sot nuk e kam pasur gjithë herë. U është donë shkall-shkall, atë sa kam pasur kapacitet për ta zbatuar dhe për ta gëltitur këtë loj autonomie si institucione akademike. Prandaj, unë ju pyeta edhe bashkëbiseduesit para prak, a kemi kapacitet si universitete për ta përbërë? Neve si universitetet në Maqedoni nuk kemi kapacitetet për të pasur autonominë universitare si që kanë universitetet në Evropë. Sepse neve të gjithë thomi, prej fillimi deri në fund, sistemi arsimit lartë në Maqedoni ka degeneru. Edhe tani, si të pretendojmë neve të kemi autonominë universitetetve në Zvicër, në Gjermani, ku ta di unë se ku, kur neve nuk, si klasë akademike nuk reflektojmë prej mrenda, shumë pak reflektojmë. Në këshillë të akreditimit ta marrin, neve na vin lloj-lloj programesh nga më të ndryshmet për akreditim. Futen profesorë që nuk janë të profilit, futen profesorë programe studimore që universitetet nuk mund fare të realizojnë me sukses si duhet. Ideja është që me kap sa më shumë programe studimore me tendencën që në përmjet programe studimore, neve si universitet do të marrin primatin të këta programe studimore dhe neve si universitetet do më thonë do të regjistrojnë më shumë studentë. Po nga dalë, këta programe studimore kur vinë të këneve në këshillë të akreditimit dhe evaluimit, kanë kaluar këshillin më së moshë kënësorë, kanë kaluar senatin e universitetit. Pra i kanë kaluar gjitha të halka të akademikve që neve pretendojmë se na duhet gjithë kjo autonomi universitare. Ate pse i kaluar ne?
Pikrisht neve, sepse në aspektin formal ligjor, në ligjin aktual ti nuk kishe metodë dhe mënyrë për t'i penguar, sepse formalisht a i ka plotësuar të gjitha kriteret. Ama realisht në aspektin e nevojave shoqërore nuk të duhen. Sa ka gjasa reale që edhe ky ligj aktual që le të presojmë se do miratohet, do të ketë zbrastira të këtilla mundësi të interpretimeve, të gabuara, apo të keq përdorimeve. Kur flasim për autonominë, shteti ka drejta të çdo program studimor të hape. Autonomia. Dakor. Atëherë duhet ne t'ja cungojmë këtë që themin ne. Po, ne flasim për autonominë, tash nuk do të lejojmë. Në të ardhmen do të dërgojmë autonominë. Do të plotësoni kriteret për programin. Sepse neve nuk jemi të vetëdijshëm të shfrytëzojmë atë autonomi ashtu si duhet. Sepse tani në të ardhmen do krijohet këshillë të akreditimit veç, këshillë të evaluimit veç, pra agjencionin për kualitet, që është edhe një nga kriteret për të antarësuar nesër në ENKA dhe në institucionet evropiane, dhe këtë edhe këshillin nacional, që është kupola dhe me thone gjithë sistemi të arsimit lartë në Maqedoni. Të gjithë këta organe, së bashku me ministrinë, së bashku me qeverinë, do të detyrohen të sjellin një racionalizim të programeve studimore në të ardhmen. Kjo tani nuk u rregullu me një ligj që e sollëm ne. Tani nevoja ndryshi e sjelljes së ligjit për orientime shkencore, për financa, mund të na detyrojë neve mbas një viti, mbas dy vitesh, prapë të ndërhyjmë në ligjin e arsimit të lartë. Nuk ka ligj të pandryshueshëm. A nënkupton kjo zoti Ziberi që kulaçi për financa të arsimit të lartë tani do ndahet edhe tek institucionet që ju sapo i përmendët, Këshilli Nacional apo ato do të kenë buxhetet të veçanta? Jo, ato do jenë buxhetet veçanta të ndara për qeveri, askund nuk shkruan se do merren prej buxhetit universitetëve dhe do t'ju jepet atyre. Ata do kenë buxhetin e vet, këta institucione shtesë që krijojnë. Dhe në një farë forme me problemet dhe hallet e arsimit lart që kemi neve, na duhen këta institucione derisa ti vëmë në binar. Ndoshta në fazën e më vonshme, siç tha edhe Arbri, në Gjermani nuk ka asnjë rregullore ku të kërkon për doktoraturë punim me impact faktor. Amo jo nuk kuptohet se s'ke ku boton tjetër kundi në ato botë. Po botove ti në një revistë indise ke djegur veten. Pra nuk ka nevojë të sankcionoj tjetrit, të sankcionon, domethënë ajo logjika, sistemi i punës, ajo etika shkencore. Te neve s'ka etikë shkencore. Neve marrim punimet shkencore për shembull të kolegëve. Ne të tre, bëjmë tre punime shkencore, dhe i fusim gjë njërin prej neve në punime shkencore. Po që ministria i ka financu 5 vjetë këto punime, që i ka financu këto punime 5 vjetë që ka derdhur pare, për këto ka 500 euro. Problemi është edhe i ministrive, edhe universiteteve, edhe të gjitha së bashku, sepse po që shofim neve ato ndërhyrjet politike që u bënë kë unioni studentve në UKIM, mënyra se si u zgjoth një farforme edhe rektori në UKIM. Kishte plot ndërhyrje nga politika e të gjitha. Por pse nuk i boni vetë vetiu? Pa kalauz prej mrenda nuk do krijoheshin ata probleme. E kalauzi i brendshëm kush ishin pikrisht kjo klasa akademike. Pra neve kemi qenë mbështetës i këtyre veprimeve të mbrapshta që sot na kanë sjell këto pasoje në arsimin e lartë në Republikën e Maqedonisë. Dhe këto kush e bukësoi? Ligji aktual. Ligji që është tani me gjithë ndryshimet, së bashku me faktorë si që janë ministria, së bashku me gjithë universitetet, së një pjesë e astafit akademik në për universitete, në pëlqen kjo amulli, kjo të lovi, sepse në këtë formë në mshefin edhe aftësin profesionale në një farë forme, sepse unë nuk mund mbaj hap me arbrin edhe unë tani do më tentoj të bëj amulli të lovi në universitet, në mënyrë që edhe ajë mos kete sukses, dhe këshu t'i vem gjitha vlerat në nivel, mos kemi dalime të vlerave të niveleve. Nëse unë kam investuar dhe 11 vjetë kam jetuar në Gjermani dhe i këja marrë me punë kërkimore shkencore, që kam fajun ati tjeti që s'ka dalë fare? Letë marra dhe iniciativen dhe guzimin letë dalë. Pra neve nuk kemi levizje, në botën përëndimore profesorët universitarë janë nomad modern. Nuk rrinë ma një vendi, por gjatë gjithë kohës i kene levizje, kërkojnë. Tani, të këthejemi këtu... Atëherë si pas taj logikën e o të ashtë të mbyllim universitetë? Jo të mbyllim. Pse ti ke qenë në Zvicër, në Gjermani, në Irlandë, dhe gjithë, pse profesorët tjerë mos shkojnë, pse mos aplikojnë? Do të them, pra, do të dalem, sepse thjesht do njerë edhe flasë kështu. Do me thënë sa për ilustrim. Mos krahasohemi me universitetet gjermane amerikane, se kam buxhetet më dha bashkë. Do me thënë, nuk mundemi të jemi në hapë me ata, nuk mundemi të realizojmë të punë. Ne duhet këto punë të synojmë për 10-15 vjetë me që këtë brumë që kemi. Nuk mundemi të ndryshojmë. Atëherë do t'i mbyllim universitetet.
Me këtë brumë që kemi, duhet të nxjerrim më hapin e universiteteve të gjeneratave së ardhshme. Ose atëherë, ku është problemi që kemi 24 universitete? Atëherë lind pyetja, jo, duhet mos i themi vetë reflektojmë. Pse kemi 24 universitete në Maqedoni? Nëse mund të thonë komitet. Po vetëm pak. Atëherë 15.000 maturant shkojnë. Popullata dymbët, kemi programe evropiane. Do vi ka për 3-4 vjet do duhet bashkohemi prap me Nën Terezën, me shtu, nuk mund të ekzistojmë. Po patjetër. Thjesht. Do të mund të ekzistojmë, apo jo? Në Republikën e Saksonisë në 2005 e bën profilizimin, tematizimin e universiteteve. Republika e Saksonisë u tha tre universitete më të mëdha, Leipzigut, Chemnitzit dhe Dresdenit. Ju tha, uluni së bashku dhe profilizoni universitetet sepse nuk jemi në gjendje të financojmë të gjitha. Dhe kjo ka për të ardhurat e ne, do detyrohemi. Ose do ta bëjmë tani me mirëkuptim dhe marrëveshje, ose do ta bëjmë të detyruar ku të bijem poshtë, prekim fundin e degenerimit edhe të shkatërimit. Se ti fitaj që në ndoni ju. Se ndoshta ndërhyjmë kështu pa. Po ende unë ku disha... Për hirë debat. Ku kisha dashur të potencoj, dhe më thënë që ka shumë bën me diskutimin para prake, ishte mobiliteti. Dhe më thënë mobiliteti i stafi dhe studentëve është faktori kryesor cili mungon dhe shkakton këshu hutira të kësaj natyre. Mendoj se profesorët, sidomos shqiptarë, nuk kanë hapësirë të madhe dhe oportunitet të madhe, dhe më thënë, për të lëvizur. A mobiliteti i profesorëve dhe i studentëve është një princip fundamental në konventës i Bolonjës, në cilën jemi në shkruës ne. Këtu edhe pala Macedonia, dhe më thënë, është të cënguar dhe nuk është shumë larkë nesh, dhe më thënë, në këtë situatë. Mirë, po, unë mendoj saj përket universitetet shqiptare, kjo është një problem cili duhet shpejt, dhe më thënë, të i qasemi, dhe sidomos të regulohet dhe tipit një mundësi, dhe më thënë, sidomos profesorve. Si, në që mënyrë? Nuk ka nevojë, domethënë, vetëm presim ndihmën e Evropës dhe programet e Erasmus dhe programet e tjera, domethënë, ne mund të konsolidohemi edhe brenda vetës, domethënë, edhe me universitetet e tjera të rajonit. Po pse nuk është bërë kjo deri më tani? Kjo është një iniciativë, domethënë, që në kohët e fundit jemi duke ndërmarrë, jemi në biseda të ndryshme me universitetet e Shqipërisë dhe të Kosovës dhe për shkaqe, domethënë, të ndryshme, dhe një prej pikave është edhe këtu në ligj, domethënë, në ligj nuk lejohet punësimi i kuadrit tuaj. Domethënë një koment cilën e kemi dërguar si tillë. Shembull, kemi profesor prej Gjermanisë, dëshirojmë të vjen, është kuadër cilësor, mirë po nuk ka mundësi ta punësojmë në Universitetin Nën Terezë. Pse për shkak se ligji nuk lejon një gjë të tillë. Kjo vërejtje është e shkruar, edhe ngjashëm kemi edhe shumë profesorë shqiptar, domethënë të cilët dëshiron prej Shqipërisë të vjen këtu të punon, mirë po nuk mundet domethënë të punësohet në universitet shtetëror për shkak domethënë shtetësisë. Dhe kjo është një prej problemeve të ndryshme. Mirë po, nuk do në thote se edhe kjo është, dhe më thonë, përsëri mobiliteti për një dhe dy semestra, dhe më thonë, mund të realizohet në formën e tanishme, dhe mendoj se kjo të zgjidhë shumë probleme të natyre të bashkëpunimit. Ju mendoni se nuk ka kuadro të mirëfillta në Maqedoni që mund të zaventsoj një profesor universiteti nga Gjermania, nga Shqipëria, nga... Jo, unë mendoj se ka kuadro të mirëfillta. Atëre, pse nevojitet një profesor nga jashtë të vi, sepse kushtet për të mbajtur ato është... Jo, profesorit vjen, për profesorit tonë... Jo, unë i kisha pojenta në profesorit tonë dalin jashtë. Profesorit dhe më thënë televizin, se pojenta dhe konvente Bolonjës dhe më thënë parashkon që mobilitetin në kupton televizin edhe fitimin e eksperiencëve të universitetet ndryshme. Ka shumë universitetet dhe shumë modele, dhe më thënë, të edukimi. Unë vetë kam studiuar në Angli, në Austri dhe dy modele plotësisht dhe më thënë të kundërta, të ndryshme, njëni bazuar në module, tjetëri bazuar në koncept tjetër. Gjithashtu kam vizituar edhe universitetin e inxhinierisë në Tokyo, kam qenë profesor vizitues atje, edhe ato janë komplet një dhe më thënë, sistem tjetër edukimi. Dhe eksperiencën cilën e fiton një profesor, dhe më thënë, shqiptar në këto troje, me vizitë të universitetet të tjilë, dhe më thënë, është një gjërë një segment cili është shumë me rëndësi me qëllim të rritjes e kapaciteteve të mrençme edhe mënyrës e vështrimit. Edhe studentët në gjashëm. Është mirë që studenti, dhe më thënë, të levizë spaku këtu në rejon. Dhe më thënë, mirë... Koncepti i Bolonjës pak të këto e lejon, po sa kjo, po zbatohet në praktikë. Do vetëm pak, sepse bashkimin do shë nuk i di, për shemë në shteti i Ohrit. Bekimin falëse. Apo, i universiteti i Ohrit, që është apostol Pavle, apo jo, s'ka asnjë të punësu profesor, këtë i kam pru prej jashtë, 5 vjetë, e kanë mërë ka 5.000 euro rroga, e dinë këtë punë. Oficialisht një asë prej se kanë. Jo, për mbajnë me tua, 12 punësu kanë gjithse. Edhe në të rangu vendi dytë. S'ka në student, as profesor, as hapsira,
edhe janë trangu para Universitetit të Tetovës, që do të kaloj të etjo, se unë jam prorektor për bashkëpunim ndërkombëtar 8 vjet gati, unë realizoj 30 mobilitet në Evropë. A e dini këtë, apo jo? Do shto se dini, me Erasmus Plus. Nga 64.000 euro, 62.500 euro në shtetit e tova si mjetë ka realizu që do të arrisë 100.000 euro si vjetë dëkërkoj, si 150.000 euro. Dikur ke 19 staf janë realizu këtë semestë në shtetit e tova në Gjermani, në Austrikë, ndaj, dhe më thënë, egzistojnë këtë forma. Me që në shtetit uri, i ri, po në agencionin nacional mund të konkuroni edhe të menë të fitoni qarter, nëse e keni, beso që ka edhe në të re. Unë me realizu vetëm partnere, jo, për ne si universitet, po shemëllit i me realizu këtë punë, që se ka as Tirana, as Prishtina, dhe më thonë, në mënyrë maksimale, bashkimi e dinë se është e ne, shkojnë student në vazhdimësi për universitetit të tëtovë, jo tani, që 5 vjetë, Graz, Mannheim, Turqi, për 2010, në mënyrë intenzive, fillum sa atëheru përshkak të patëm probleme me këshilin, me këtë këshillin nacional. Domethënë prem 2012 kur kam ardhur un prorektor 13, unë e di që ne kemi qenë mbi 200 student. Pastaj si universitet çfarë kemi bë? Kemi domethënë kemi sjell një iniciativë të ekselencëve të quhet. Po. Domethënë ishte një diskutim edhe me Shqip Fols. Domethënë nuk ka nevojë që të konkurrojmë në Erasmus edhe këto projekte, se aty nuk kuptohet. Po ne mund të bëjmë një hap përpara, domethënë edhe poenta ime është të lëvizim spaku me universitetet Shqip Fols në Tiranë. Edhe kjo është një ideje që ne kemi për shkakun kemi pas projekte për unë gjithmonë ka them mirë po kam probleme universitetet shqiptare. Tash do të vim Tirana dhe Prishtina janë në fazë problemet e tyre pas nokauti i kanë nxjerr politika. Sidoqoftë edhe eksperiencat e tyre. Jo, ne do të themi këto po. Universiteti i Tiranës është duke u zhbë si universitet, e cunguan, ja ajo që flasim ne për akademi, krijuan edhe atje, rektorin e kanë çu tani për tokë. Prishtina që 10 vjet sonë marri veten ndja protesta për ditë i realizon. Jo mbo 10 grupe të interesit, që flasun për grupet e interesit, edhe tani kujt i teket kërkon dorëheqjen e rektorit. Vën, nuk është ajo Prishtinë që ishte, përbes që 3-4 vjet u themi. Të realizojmë këtë projekt, asnjë përgjigje. Ta them unë për përvojës time. Jo, po nuk duhet edhe me unisur një herë. Çfarë është e rëndësishme? Shqipëria sepse duhet më pa një herë me zgjidh problemet brenda për brenda. Po, sepse është shumë e vërtet për pjesën e financave, që kemi ngjecje, se pa financa, pa parë shkencë nuk ka, i thon, më thjesht s'ka ku shkon. Po ne realisht kemi problemet e veta të brendshme të shfrytëzojmë edhe ata burime të cilat na jepen në dispozicion. Neve Erasmusin, Erasmus Plusin e shfrytëzojmë shumë mirë. Sepse Universiteti i Tetovës ka qenë universiteti i parë që ka fituar kontingentin e Erasmus Mundus në 2010-ën. Duhet me e thonë kështu. Kemi cepus. Pastaj ajo se çka bën agjencioni është problemi i agjencionit, s'është problem universitet. Politik atë, po. Na fort. Kët pjesë. Neve ku kemi ngjecje, aplikim në projekte. Domethën nga Maqedonia marrin pjesë në 152 projekte të kostit, projekte të Bashkimit Evropian. Universiteti i Tetovës zero. Në cilën flet? Projektet e kostit, programin e kostit të bashkëpunimit të rjetëzimit. Jemi kyç për shembull e kemi përmes cepusit tani. I kemi me data cepusit, un jam evaluatori i cepusit dhe tani s'ka një muaj që mbarova evaluimin e 9 projekteve të cepusit, 9 rjetëve të cepusit. Ne fituam tani me konsorcium. Pra, dakor, pra neve domethën jemi kemi aplikuar vetëm në një rjet. Po në rregull bashkim, mirë, universiteti integru jemi. Sa të mos harrosë se kemi drejt. Ama nuk kemi më shumë drejt. Cepusi ekziston prej kur? E rregull, mirë, po si universiteti integru nuk ka të drejtë. Ndryshe ka ukimi sepse është jo në rrjetin cepus. Lutem, evaluator i projekteve cepus jam unë. Nuk flas për cepus. Ti juve flitni për IPA-fondet. Për shembull, vetëm një kemi fituar ne me IPA-fondet nuk janë elementi kryesor për universitetet. Për universitetet janë cepusi, për universitetet janë kostit, për universitetet janë Erasmus Plus, Erasmus Plus ke jakshë 1, 2, 3 që i shfrytëzojmë neve shumë mirë, dhe për universitetet janë Horizon 2020. Veç pak tash do dalim të këto. A fitova unë tani capacity building para shkupit edhe shtipit. A fitova tani projekt. Në Erasmus Plus. Dhe main element of us. A fitova 216.000 euro si universitet. Po në projekt, e fitova. Ta shëm procedurë për tjetër projekt. Horizon 20, ti ke qenë këshiltar nacional. Jam, akoma. Je, akoma. Po qeshen nana teknologjisë. A di se universiteti i Nishit ka fitu 220.000 euro në Horizon 2020? Pse ne nuk mund të fitojmë? E di që universitetet në Maqedoni kanë fituar mbi 2.000.000 euro vetëm nga Horizon 2020. Po. A din ti se universiteti e kanë fjalën se
kapacitetet e universiteteve për të apliku në projekte i bëjnë profesorët universitarë. Ja, tash kemi aplikune, tash kemi, ndoshtë nëse jetë, tash kemi me 18 partnerë kemi apliku, tash ka një muaj në Horizon 2020. Nëse je atër, atër duhet të shodhë. Duhet them, join EU si penta, po ashtu bë. Tjetër se e në thasht njërë që kanë interesim, që i din gjërat, kanë njërë që din anglishtin, që se din anglishtin. Duhet të kemi këto punë. Tash i duhet të jemi vetë kriti. Pikrisht. Mirë po ne duhet të asetet tona, unë si prorektor, duhet të homogenizoj. Duhet të shkoj, duhet të edhe ti si për, në Horizon 2020, duhet të hapim informacione. Shoqërisë, universitetet, klasës akademike, urnon, me zorë, të shtym, procese janë që, 1% si vjetë, 1% modë, kështu zhvillu Universitetit Tetovës të vjetë, se janë mësu vetëm Universitetit Tetovës tonë, atje, unë u flasë me fakte, gjithë të që i them me rita, jo, i kemë realizu. Jo, Universitetet Shqiptare para, kemi në tërsi, po Universitetit pa, në Tereza, akoma është jo, jo, i një për të ardhë në atë fasë, do me thonë që pa, të ndërtojnë, që është shumë problemet të tjera. Unë kur flasë, mund të dëshmoj me dokumentacion të flasë, nuk të flasë kështu kote kote, do me thonë, to që i them edhe shumë të tjera, po shumë kemi qenë 2-3 konsorciume, Join EU si Penta, ishim 10 konsorciume me Cardiffin, me Gracin, me Tiranën, me këto, vën ka pas lëvizje. Mi po lëvizje që, si të them, ne vetë nuk duham ti shofim do një. E kuptonë si. Ka rashtu edhe profesor mu më ka ndodhë. E, qa bëtë da tje pse unë nuk si, po, nuk mund të konkurejmë për ty. E, ju s'duni mu, po. Ti dja ku e ke linkun, ja, hec kërkon di më prej meja, unë e them shumë sinqerisht. Po ka ta shkone funit studentet më nuk është, shkojnë, kërkojnë, ka kërkesa plot. Dhe dhe për këhet parë këtë vit, e realizum 100%, dhe me thëmë të ishka 1.000 euro në mbeti pa realizu për 64.000, aqë 1.000 apo 2.000 euro. Dhe me thëmë që është sukses i mahtë të realizu. Studentet e kemi shumë studentet, mirë, po, shumë mirë. Ka një problem, ka një problem edhe shiko të një që ndohë. Sepse ne varemi drejt për drejt, a di qëfar probleme pata për projektin, se duhet të zhiro logaritë donatore, që ministria duhet të lejo, një mënyrë eksprese. 3 muaj, duhet shetë presi. Ne përshemë për Erasmus Plus duhet projektin, planin të ta miratoj prap ministria. Ati studenti ka shku në Evropë, unë ne nuk mund të ja transferojmë para, a e di që fara mund lejë ndodhin për këto punë. Pra ndaj them duhet pak edhe të keme edhe pak, si them, kur bëhet puna për, edhe pas taj fillua një dollën me deklarata se ja, Ministria je për Universitetit e Tovës. Jo, Komisioni Evropian, kur je projekt, nuk je për Ministri Arsimit. Ministria detyrohet, obligohet, të hap, gjiro logari, donatore. Që e obliguar për këtë punë. Mështë si personalizohet. Pra ndaj them që duhet një far lëvishmërie gjithë aktorve, sepse ne jemi për të mirë në shoqërisë, ne jemi për fëmijët tanë, ne jemi për ato gjenerata të reja. Unë e kuptoj, do thot, ne jemi gjithë një vit tani, po japim se cilin prizmën e vetë jep problemet që ishe. Le ta ndëgjojmë pak edhe zotin Fetaj, çfarë thot në këtë drejtim për kapacitetin e kuadrit për të përgatitur, për të konkuruar me projekte në fonde të ndryshme. Ashtu mos vim ndonjë keq kuptim, jeni universiteti i ri. Po, nuk e di sa jeni konsoliduar edhe me kuadër, me staf akademik të nevojshëm. Universiteti i Nëna Therezë, domethënë që vjet, që vitin e parë të ekzistimit, domethënë kishte disa projekte të fituar, ndërsa si vjet kemi konkuruar domethënë dikon mbi 5 projekte Erasmus dhe projekte të ndryshme evropiane. Diskutimi nuk ishte domethënë mund të thash përjashtim për këtyre, poenta ime është domethënë se ne pikë pari nuk bashkunojmë midis veti edhe e kemi shok ma shumë anglezin bashkunojmë edhe me austriakun si sa me Arvin, shemë. Edhe këtu e kisha poentën, përshkak se këtë është si problem. Edhe unë kam shumë kolegë përshkak se kam studuar në Austri, edhe gjdo projekt me njëri drejtojmë ati, edhe kam dyrët e qelur, gjdo e hynë në projekt, hajmë fund projektet e ti, po me Arvin s'kam bashkunuar. Edhe vim një situatë paradoksale ku duhet të dëshiroj edhe këtu është pojenta që... Jo, kemi bashkëpunone. Bashkë s'kemi qenë për. Këtu është... Po do bërë që jo. Se unë atër me Austriakun t'je maja afert edhe e kam ma letë komunikëtë, kur së mundem unë që ku e kam një hapë. Edhe në gjashëm me Kosovë, edhe Shqiprinë, që ku është Universitetit Tiranës, pëse unë përre drejtojmë të Anglia, drejtojmë të Universitetit Gracit, drejtojmë të Universitetit Killit në Gjermani, edhe i ngjesi kur ma tapërt edhe ma shpejt dhe më thëmë bashkunem edhe është një farë dhe më thëmë paradoksi i cili dhe më thëmë duhet shpejt t'i qasemi edhe mendoj se
kjo është poenta e diskutimit tim, që ne trojë shqiptarë, domethënë pak duhet t'i lëvizim disa gjëra, t'i lëmë disa komplekse ose keq kuptime dhe të fillojmë domethënë bashkëpunim edhe ne midis vetë, jo vetëm me profesorët e universiteteve të tjerë. Universiteti domethënë në interes ka kapacitet të mjaftueshëm për momentin, domethënë unë kryej detyrën e prorektorit për shkencë, kemi zyrë të veçantë, është normalisht në kapacitet në rritje. Shumica e profesorati, domethënë, janë të ardhur prej universiteteve të tjera, domethënë janë me eksperiencë. Shumica e tyre kanë studiuar jashtë, sidomos kuadri i ri. Kanë mbaruar studime, domethënë, në Amerikë, në Angli dhe në Bashkimin Evropian. Dhe është një shumica e kuadrit, domethënë, janë të ri, por me një perspektivë mjaft të lartë dhe një entuziazëm, domethënë, të nivelit të lartë dhe dëshirojnë, domethënë, të punojnë. Edhe miren me aspektin e hulumtimit. Tash këtu kthehemi te problemi i hulumtimit. Është hulumtimi që të realizohet duhet fonde. Për momentin këtu është çështja tjetër. Domethënë mundohemi problem paraja. Këto fonde, domethënë spaku që të punë krijon një projekt, një antar i stafit, ai spaku një vit deri në dy vit duhet punon për atë projekt, edhe nëse fiton, atëherë domethënë për punën mbas këtyre dy viteve paraprake, ai do të merr, domethënë do të paguhet për punën që duhet ta bën pastaj në projekt. Po këto dy vite, domethënë derisa ai ka punuar për ta përgatitur. Janë me mjete vetanake. Janë me mjete vetanake, edhe domethënë me kohë të limituar, domethënë me kushte, domethënë se janë të ngarkuar me mësimdhënie dhe me angazhime të tjera. Dhe kjo është domethënë ai një disbalans i përkushtimit ndaj shkencës. Për ashtu të pyetë pse atë ka nevojë. Domethënë të mirëm pikërisht këtu është ligji i ri për fokusimore shkencore realisht. Pa. Që në vetë duhet të përmbaj për shembull ato çka e kishim edhe më herë deri në vitin 2011, që të përkrahen projekte të vogla kërkimore shkencore nga ana e Ministrisë së Arsimit të Shkencës. Projekte deri 10.000 deri 20.000 euro, se e dim se edhe sa është edhe buxheti i këtij shteti. Por megjithatë, këta projekte të vogla do na mundsojnë neve një farë mobiliteti dhe krijimin e parakushteve për ta aplikuar pastaj në projekte më të mëdha të Bashkimit Evropian, për të kriju rjetin e partnerve, do më thonë, nga rajoni dhe Evropa për të apliku. Dhe 10 dhe 20.000 euro si start-up për të apliku në projekte më të mdaj e në shumë nevojshme. Dhe kjo do duhet përfshijet në një liqë të ri, për shembull për punë kërkimore shkencore. Po dorën zemër, nuk është që nuk janë darë mjetë për kërkime, edhe me ligjin aktuale edhe nga qeverit para prake, po është një pikletje e madhe mënyra se ju e cekët edhe në debat, sepse ka keqë përdorimet mlaja, dhe sa këj ligjë tani i cili jeni në pritje që ta miratoni, do ta pa mundëson të një gjëtë. Ligji aktual, për shembull, ta zonë neve, cekëm edhe më herët. Qeveria e më pashme ka investu 32 milion euro në laboratore kërkimore shkencore, pa isjet të cilat neve si shofim gati fare. Neve gjitha të vitu ju kemi kërkuar, po ata investime ata i bon pa mos e konsultuar dhe pyetur botën akademike. Dhe ata investime t'i këshim bërë me ndërtimin e një laboratori kërkimor shkencor ose një laboratori analitik qëndror si që bëjnë në të gjithë vendet e botës, neve me gjitha të mjetës sot do të kishim një laborator qëndror fenomenal, ku gjithë universitetet do të kryenin matjet, analizat e tyre, dhe 32 milion euro do ishin mëse të mjaftueshme dhe do t'i kishim të gjitha paisjet. Ta mënyra se si u investu. Po prej 32 milion eurove neve në UTI morëm një 800 mil euro, do më thonë që është shumë pak ajo. Po me gjitha to dhe pjesa tjetër, ku shkuan? E tani që në basa viteve në shofën paisje që kanë dhejt rrinë 2-3 vjetë, nuk janë vunë në përdorim. Unë për shembull jam 8 vjet jam marrë me mikroskopin me forcë atomike dhe shkoj te një universitet tani mos ja zoj emrin, shoh aty që 3 vjet pajisje nuk e kanë vënë funksion. Dhe thotë s'ka kusht ta vënë. Unë thash nesër vije vethësh me një kusht të më lejoni të bëj matje. E pra jo, ta vë un punë dhe mos më lejoj të bëj matje, nuk mundet ashtu. A realisht ato pajisje janë sjellë dhe janë koncipuar me ato që gjithë universitetet kanë qasje. Po kjo qasje asnjëherë nuk është rregulluar si duhet. Që themin ne, që ja i folëm para se vim në emision për Max Planck, që janë organizata jo qeveritare, qeveria gjermanisë jep më shumë pare për Max Planck Institutin se sa për universitetet. Pastaj kanë ato si mensa gjërat ne. Në fakt nuk i kemi, po un pajtoj me kolegët që duhet filloj minimum, do me thënë të kyqemi, ne si universitet kemi filluar dhe me, kemi pas marveshje me sektorin privat, mundohemi jo për praktika studentore, jo për kështu punë është mirë, po shkon vështirë sepse ekonomia tregut i dikton disa punë. Dhe Maqedonia fatkeqësisht në këtë situatë ekonominë e tregut e ka pak problem për të kyç nat
si them, për ta vënë lëvizje edhe botën akademike. Si, pak i kemi jetonin tu me familjarisht, pak krijojmë, ku thëmë për ato projektet e ndryshme në të kaluarën fantom organizata që mbo, që i kemi shembujt e ndryshëm, kishim për përkthimin e veprave, që ulem përkthyes, do me thënë që 20 vjetë, që më kara mu ndorë Google përkthim, nuk e drejt të thua, sepse cënon drejt për drejt dikën. Po ja, ta nivel i dineri, për shembo, cila busi? Janë marrë me miliona euro... Ligja aktuala detyron të shfrytëzosh literaturën? Po, ligja aktuale të detyron që të marrësh literaturën nga ta përkthime qeveritarë. Ligji i ri që është sjell tani, që duhet të sillet tani, që është në procedurë, nuk ta kushton një diçka të tillë. Ja ku është një liri, domethënë që neve nuk e kemi pasur. Prap i është lënë literatura edhe obligative, edhe domethënë zgjedhore, i është lënë profesorit të zgjidhë, çka është me të drejtë, sepse profesorët universitar janë ata që duhet vendosin me çfarë literaturë do të punojnë. Dikush i ka zgjedhur ata, nuk është sepse sikrisht. Pra ligji i ri këtë pjesë shkuar me lejon. Problemi ishte se qeveria krijoi qeveria, domethënë në të shkuarën ishte problemi se qeveria nuk i besonte botës akademike. Edhe në menin neve si ai tani edhe ta licencojmë, ta akreditojmë, ku di çfarë, domethënë ty ka zgjedh komisionin cenzues. Un kam pas gjerman. Bashkimi po ashtu, bekimi po ashtu, ne kemi edhe përvojë ndërkombëtare. Prandaj themi që gjërat i njohim edhe botën e perëndimit, edhe këtë botë, mirë, po nuk mund tas atje. Do thotë ne duhet dal nga dal, planifikojmë për 10-15 vjet. Universiteteve tu lihet hapësirë, ligji aktual është i mirë. Unë e thash qysh e hapëm me këtë bisedën time. Ti investohet edhe pak më shumë. Do me thënë, unë e kuptoj se shteti do t'a kontrolojë në shtetë, sëpse financonë. Mjetët vetanate lijen të lira, të një mund të shfrytëzosh si të duash. Po. Pastaj tani, për shembull, shkon një profesor në pension. Mm-hmm. Me ligjin aktual, duhet të kërkosh prap leje prej Ministrisë Financave. Me ligjin e ri tani nuk ke nevojë. Kam mbetur. Jo, jo. Kam mbetur, pyet me. Me ligjin e ri tani nuk ke nevojë të kërkosh Ministrisë Financave prap leje. Nuk është leçur bashkim, nuk e ke informacionin e durr. Prapo është lënë sepse Ministria e Financave nuk e ka lejuar këtë çështje. Do thot, ta them që kjo ka mbetur. Kjo që desha ta them më kujtohet. Në debatin publik parlamentar që u diskutu, pikrisht kjo gjë u cek. Që u është lejon tan, u është leju universiteteve. Në leximin e parë ka qenë aty kjo rregullativ. Sepse universitetet kanë kërkuar, e di si është problemi me këtë. Tani universitetit e Tetovës, shkon profesori në pension apo e lën punën. Ne nuk mund me automatizëm ta zaventsojmë edhe në punë. Prap do të kërkojmë leje për ministrisë, financa për... Do me thënë, kjo është e që është akademi... Autonomia universitare. Autonomia universitare. Mirë po, unë isha tanin me rektorin e manastirit. Do me thënë, ajë më tha që kam betur kjo regulativ. Edhe ajë bile më tha që kjo baret ishte hequr. Do me thënë, e them këtë duke... Në debatin publik, pikrish kjo çështje u theksu dhe u falenderuan, do me thonë që u është hequr kjo pjesë. Tani unë nuk e di që është hequr, është shtuar prapë. Nëse është hequr, mirë, po mu ma thanë se unë nuk isha në debat, me që isha jashtë të eqë. Në debat publik, po, sepse edhe unë e kam shënuar si pikë, që më lapë është një pjekë të mirë. Do me thanë, nuk do të ishte mirë nëse kam betur kjo regulativ, sepse njërzit lëvizi, nja kemi profesor që shkojnë në Angli, kemi profesor që pse ne tani mund të vend e punë të shfryzojmë, do me thënë të akumulojmë edhe të shfryzojmë për me kuadro të reja. Po. Gjitha këto halë sa shkojnë në favor të ngritjes e cilësisë dhe në favor të studentëve. Çka fiton studenti? Kush përfiton më tepër nga ky liç? Po gjithë ky debat, gjithë ky diskutim realisht bëhet për studentët. S'bëhet vetëm për neve shumë pak. Shumë më shumë bëhet për studentët. Edhe dihet në të gjithë botën se bota akademike që është brenda universiteteve është pak e ngurtë për të lëvizur gjërat brenda për brenda vet. I duhet një nxitje, një shtytje nga jashtë. Përndryshe është e vështirë sepse me kohën edhe profesorati mësohen në atë si më thon akomodimin e vet. Është e vërtetë, çdo kundje është. Prandaj edhe i nxisin në botën perëndimore profesorët sa më shumë të lëvizin, sepse nuk do kenë më kohë për tu akomoduar rahat në një vend. Dhe gjithë ky diskutim, gjithë ky debat dhe gjithë ky ligj duhet bëhet realisht dhe bëhet për të mirën e studentëve. S'ka kuptim prezenca jonë në universitet apo të qenë studentët. Dhe neve studentët i kemi të mirë. Aq sa është brumi që na vjen nga shkollat e mesme në të gjithë Republikën e Maqedonisë. Neve problemin e kemi që tani gjatë gjithë kohës diskutojmë ja sot u bë publik ligji i ri i arsimit fillor. Pra neve kemi probleme prej sistemit parashkollor, fillor, të mesëm, universitar. Ne mvaremi nga prurjet e shkollave të mesme, ata ka fillore e kështu me radhë. Po nga ana tjetër, shkolla e mesme, fillore dhe parashkollor mvaren nga kuadrat që nxjerrim neve.
Pra është një rreth kështu i mbyllur që kthej gata kthej duhet të gjithë të punojmë së bashku. Po mungon një hallk atëherë nuk funksionon. Po. Kështu këtu dusha bile e ndalim domethënë ligji i arsimit të lartë domethënë nuk duhet shqiptohet vetëm si ligji i arsimit të lartë, duhet të integrohet dhe në parim duhet ndërlidhet së paku me shkollat e të mesme. Për shkak se shkollat e mesme, domethënë kemi një përsëritje të materialit. Shumica e shkollave profesionale domethënë nuk ka ndërlidhshmëri me universitetet. Edhe materiali dyfishohet, dikund ka shprastira në mënyrën edhe qasjen, dikund domethënë as pak nuk është përgatitje, edhe pse është ai profil, kur vjen në fakultet domethënë është komplet tjetër gjë. Edhe mendoj se ligji për arsim të lartë, domethënë duhet zgjerohet dhe ai duhet të përfshijë edhe kategori tjera, domethënë edhe tjetë ligji për edukim, edhe definohet edhe ligji për shkollat fillore, edhe të mesme, edhe për arsimin e lartë. Edhe kur do kemi një ligj të përbashkët të integruar, edhe normalisht mos jetë shumë i detajuar. Të lihet një hapësirë përsëri, domethënë me instrumente evolimi, që problemi të shifet domethënë në gjithë tërësinë e vete, jo pjesë-pjesë, a mungon pjesë shumë më rëndësi. Domethënë, ne kemi probleme dhe tash organizojmë edhe orë shtesë për matematikë dhe për lëndë tjera për shkollat e mesme. Edhe sidomos ato drejtime të cilëve vin profesionale në fakultet, regjistrohen te ne, domethënë kanë lëshime të ndryshme ose nuk harmonizimi plan programe nuk janë të njëjtë dhe lëshimet të natyrës të ndryshme. Diskutohet koncepti i gjimnazeve matematiko natyror të kthehet. Mirë, po problemi tjetër është. Po, megjithatë nuk është në majën të preferencave drejtimet matematikore natyrore, lënda e fizikës etj etj. Nuk janë më preferencat e studentëve të ardhshëm. Diçka duan edhe në Gjermani nuk janë ku janë gjithë ato nobelistë dhe që të gjejnë punë sa më shpejt. Dgjoj Merita, edhe unë desha të kyçem në këtë, ne kemi disa probleme në arsimin fillor, që unë në mënyrë indirekte edhe kështu të tërthort i kam tematizuar, po jo kështu në mënyrë të drejtë për drejtë si sonte. Ne që 10-15 vjet do të shumica janë punësuar me libreza partijake, do të thonë arsimin fillor. Tashi kur do bësh reforma me këta njerëz që janë pranishëm 50 vjet në arsimin fillor, nuk e di si të shkojnë këto reforma njërë në radhë parë. Një. E dyta, nuk mundet 14 lëndë, 17 lëndë, nuk është kompjuter e fëmiu im 12 vjeç, 13 vjeç. Nuk krijon module, moduli matematikës, moduli i gjuhëve, moduli i... Në me thënë, profilizohen prej të mesme të paktën. Le tjetë filloria e përgjithshme që të marrin leximin, shkrimin, ku di çfarë. Mirë, po shkolla mesme, un kam informacione se ka 17 lëndë. Arsimi të mesëm me ato të lartë. 17 lëndë kanë për një vit shkollor. Domethënë ai duhet të jetë kompjuter për ti. Un për vetë s'kisha mund. Do të plasi kokën. Domethënë krijimi moduleve do ta zgjidhte këtë problem. Ai që ka prirje për shkenca eksakte, le të krijon moduli, kuptot, ketë një qytetrima, një gjua, a një arta, do me thonë një kombinim, për baza tjetë të këto, a që ka përgjuhet. Ne ja, kemi qenë bashkë, dhe flush marka, për jo. Unë kam su sociologi, filozofi, marxizm, brojtje siguri, që asë kam su unë? Unë jam ekspert dhe thotë për gjitha. E kuptonë, nuk shkon kjo forma. Pasta të shkë problemi... Në klasat e para u filluat zvoglimi i lëndëve. Problemi, vetëm pak, edhe ka një problem tjetër. Ne gjithmonë proformojmë. Mësimi jonë, sa e mbaj unë me, tre mësime për mesh. Asë njëherë substancë nuk kam parë. Pak me jam bëllë fletoren, edhe hupet. Kjo është një nga arsyet kryesore pëse në fëmija nuk shkojnë në shkencat egzakte dhe ingjenerike. Sepse atje përmendësh nuk mund funksionosh. Nuk mundemi ne ti, do me thënë, duhet një switch të bëjmë, si thonë Amerikanë. Të këthemi në substancë më. Jo të marim profesor që kërkon librin për mesh. Jo të marim profesor që kërkon, vetëm ai që ka shkruar këtë skriptën. Dija nuk ka kufizime që kam shkruar unë. Dija, unë përfitoj për studentve për ditë. Apo jo, gjithë përfitojmë ne që kemi një interakcion që bëjmë, një hafë. Sepse unë për çdo orë vërtet përfitoj për studentve. Se ka, ai ndryshon perceptiv. Pastaj, ku do tjetë arsimi për 10 vjetë, 20 vjetë, kur sot ai gjithë konceptet i ka në iPhone, nëse unë nuk e nxjerr shpirtin krijues të studentit. Ja, i sot, të kemë kote, foljeve e hymë, tu edhe i dalin 10.000 faqe, apo jo? Unë dhe të mbajt 25 minutat, që pse duhet të më digjoj mu 25 minutat? Pse duhet të më digjoj mu? Si është forma në universitet, për shembull në UTO, si është forma e ligjërimit? A është sistem... Jo, frontale ne nuk bojmë si në frontal të u. Sepse shumica e maturantëve të cilët të VMD i ka intervistuar, i ka anketuar,
Ato preferojnë më tepër të shkojnë në për universitete private, edhe pse kostoja është shumë e lartë, për shkak të pjesës interaktive. E kjo pjesë mungon në universitetet publike. Jo, nuk është ashtu. Do të thënë këto janë paushalle. Sa është e vërtet kjo? Paushalle që krijon, varet, do të thënë ne si universitet, unë për shembull për vete, do thot, ne jemi shkollë e huaj, pak a shumë kemi pa unë, edhe këtu kam studiu edhe jashtë. Në përëndim, nuk është të mësosh mësime libra, po prodhom prej ditës parë. Do me thënë, qënë të përbalesh me një problem, të bësh një punim shkencor. Këtu universitetet tona, deri tash kam pas problem kjo shkolla e Moskës, që nuk kanë prodhu, më nuk është kumë për biblioteka, nuk din citoj, nuk di ashtu. Mirë po, kur nuk do thja, unë e them publikisht edhe studentet e mirë din që farë mësimi mbaj unë. Do me thënë, edhe mendoj që stafi është i mirë. Mi po kjo gjithmonë ka të ne mua betes e ja, edhi, ndodhin këto, nuk mundet të këneve universitetet private, dhe më thonë të kënë cilësi më të mirë, sësa universitetet publike. Këtë, kjo se mundet, kjo është pa mundet. Definitivisht, unë kam qenë edhe një emision tjetër, të një televizion tjetër, ku thanë se të dhonat, dhe më thonë, intervista të regonë që universitetet private. Po kur i morën një intervista, mbi gjysma e njerëzve nuk u deklaruan fare, dhe më thonë që janë favor të universitetet private. Pastaj mbaret edhe del për shembull në një rrugë ku dalin studentët nga universitetet private dhe i ke shumicën të atij institucioni. Nuk mundet në Republikën e Maqedonisë universitetet private në rrethanat që kemi neve të kenë programe flas si tërsi, ka rastet veçanta, ju lutëm mos e përgjithsojmë. Po në si tërsi nuk mund të kenë mësim më cilësor se sa universitetet publike. Sepse edhe tek neve zbatohet mësimi interaktiv. Të përmirësohet situata. Unë për shembull ja, publikisht mund ta them, urdhëroni kush të dojë le të shoh se si mbahet një orë fizikës për shembull në universitet të tonë. Unë për shembull tani dua të inqizoj ligjëratet e mia se kam pas student Prizren, në Tiranë, këndë janë dhe du t'i nxjerr Facebook le të shohin edhe ata Prizrenit se çfarë mbaj unë. Domethënë sepse ne edhe këto janë format për të bashkëpunuar me institucion. Ne t'i japim ligjëratat publike, mund t'i djerim Facebook, sot rete sociale anë aty, dhe qofim, dikush mëso për me jetë. Problemin se shëqeria është shkutuar, shëqeria jo në është shkutuar. Se mund të një serim me dhe se këtu, hutia kryesore vjen për asaj se, dhe më thonë, në Evropë, shumë qartë edhe pasrë ndajnë studimi, dhe më thonë, studimi akademik dhe studimi është të qytër vocational, ose profesional, si që qujë ne. E tash, këtu, ligji vjetër, dhe më thonë, këte nuk e bënd të këte distancim. Studimi akademik në vete ngërthen e shumë teori, edhe qasje dhe më thënë teorike. Ngërthimi praktik, profesional ose vocational studies nënkupton që fokusimi është më tepër në shkatësi dhe e përgatitë për tregun e punës. Dhe këto e në dy qasje komplet ndryshme. Edhe zakonisht këto qasje shumë mirë identifikohen si tila në Angli, në Austri, në Gjermani. Edhe këtu shfaqet problemi dhe më thënë të ne, se nuk ngatrojnë këto dy sisteme të ndryshme, akademike dhe ato profesionale. Dhe më thonë, këto studime akademike kanë më tepër teori, kanë më tepër matematikë, dhe studentin në fund përgatitet për një mendim kritik dhe për ulumtime. Dërsa në studime profesionale, ai përgatitet për tregun e punës, dhe ai në vend shkencës, ai më tepër mëson vegla praktike. Për shkak se fokusi këtu është tjetër, aty është fokusi të krijosh një kuadër ulumtues, këtu është fokusi tjetër, të krijosh ti njerëz të cilët mund të punësojnë lehtë dhe gjejnë punë në industrinë dhe në këto suazë. Edhe jo definimi i qartë i kësaj është kakton një uti dhe kush cila. Ky ka qenë problem. Ky është problemi që ngatrojnë këto dy sisteme dhe nëse flasim tash për modelin ashtu që të vocational status profesional, atëherë, dhe më thëmë, pregatitja për tregun e punës është komplet tjetër dhe kërkon një qasje tjetër. Dhe fokusim në plan program dhe kurikula më të fokusuar në vegla praktike me shkatësi. Dhe kjo tani do të mësohet me këtë ligj. Me ligjin e ri tash bëhet një distancim i qartë i pastër, dhe më thëmë, është në suazët të definimit, dhe më thëmë, si që është në Evropë, dhe mendoj se kjo do të qartëson shumë bukur mirë, cilët drejtime janë tash akademike, dhe mos i ngatrojmë, se ne kishim kombinimet të pamundura, për shkak se ligji nuk i lejonte, dhe më thëmë, mbrenda programeve akademike, shumica universitetet, dhe më thëmë, fuqin shumë lënd praktike, dhe studioshin vegla profesionale dhe i përgatishin për tregun e punës. Dërsa plan programi, dhe më thënë, ban të emrin shkencët. Edhe këtu shkaktohet një uti, se për çfarë flasim tash. Në fakt, me ligjin e ri, mendoj se kjo është një kontribut i më i madh që ka arritur. Ky ligj të distancon spaku në studime akademike, dhe më thënë shkencore, dhe studimet profesionale për tregun e punës. Për shkak se jo çdo studim është për tregun e punës. Studimet, dhe më thënë, cilët akademike, pregatisin staf hulumtues.
për fat keq ne në jo vetëm Maqedoni, por në Ballkan nuk kemi domethënë kompani të ndryshme që diskutojnë edhe kolegët. Edhe këtu paraqitet ai problemi se këto të diplomuar, domethënë të cilët vazhdojnë më të thjeshtë magjistraturë, doktoraturë, për krahasim me këto të cilët vazhdojnë domethënë këto studime profesionale, këto përgatiten për tregun e punës dhe rallë ku shkon edhe magjistraturë përfundon për shkak se për punë, domethënë nuk ja kërkon askush. Dhe ato nuk kanë drejt vazhdim në doktoraturë, për shkak se modeli i tyre përmisohet bashkëmisë janë gabim, faku skullëm, duke se është më të faku shullën në Gjermani, pa. Ja, për shumë, unë po mora modelin e sistemi dual që quë studimit. Tre ditë në Siemens, dy ditë në, se vizitohin, po ashtu e vënës dy e tre herja, firmave të më dha, problemi i ligjit ishte që vërtet nuk mund të realizone. Se kjo më dimon shumë edhe në vetë firmën. Më thënë, EVN-s mund t'i duen ingjiner, që ne mund t'ja t'a përgatisim bashkërisht, me ekspertët atyre, do më thënë edhe të ne, a i tre ditë shkon, këtë Gjermania ka, Evropa ka, shumë mire, pra ndaj kanë sukses, mirë pa taj kanë edhe ekonomin e tregu, për ne me këto firma që kemi, për shemë, ka firmat më dha, jo Vesh, Sharri, jo Ekologu, jo EVN-ja, këto kishi mundur të realizojmë, ose me bankat e ndryshme, dërtimet e tjera. Unë duat them që arsine është qështë shumë ndishme. Në qeveria nuk ka vend për populizë. Do të kuptoj mirë qeveria se nuk ka vend për populizë. Nuk ka punësime se është imi, është jo. Ne kur gjveshemi për këtyre punë, është bërë qarë botë, mundohemi tani të regulojmë vërtet sepse përna ikin fëmijët. Vërtet ka një vërshim të madhë që fëmijët tani ikin dita ditës. Kur jemi tek ikja e fëmijëve, desha të lidhem këtu sepse ndryshimet në ligjin për arsim si përor, sikur po korespondojnë me afatin e shpalljes të konkurseve nga ana e universiteteve. Utë, qëfar para planifikon konkursi, kur shpallet, në cila drejtime, sa është numri të përgjithshëm i studentëve që mund? Ne kuota t'i marim prej Ministrisë Arsimit, do me thënë ne kemi pasur, ne jemi universitet i konsoliduar, do me thënë kemi arritur të konsoliduar me shumë vështirësi, do me thënë kemi pasur e 2000 student të regjistruar këtë vit, ne do me thënë në atë aspektin apsinor, programet të reja studimore, me që unë nuk jam prorektor për arsime dhe nuk i njofë mirë, po paka shumë e mbulojmë gjdo se redha shpirtrore dhe atë materiale që quë, do me thonë kemi edhe artët e bukra, kemi edhe fakultetet mjekësis, kjo ajo, po ofertat janë, kemi bërë një platformë që shkohet promovot në përshkohet, si që ka edhe Nën Tereza, si që ka edhe urtet e tjera, tani, mbetë që ne nuk duat themi që vetëm ne të kemi do t'i marim studentët ose jo, sepse ne jemi universitetet shqiptare. Ne duat t'a kuptojmë që duat të bashkëpunojmë në çdo sferë, në të ardhmen duat t'ulemi të përvijojmë bashkërisht plane afatgjate. Si që ta bashkimi profilizime. Do t'i kështë ndihmuar prorektorit, me që kam qenë pjesë e stafit që kanë qenë në përshkolla që kemi bërë dhe promovimin në universitetit. Universitetit e Tovës si vjetë konkuron me 13 fakultete. Me afërshirë dhe më thonë 65 programe studimore dhe diçka mbi 100 dhe më thonë profilet të studimit brenda këtyre programeve studimore. Si vjetë në Universitetet e Tovës dhe më thonë për herë të parë do bëhet aplikimi dy fazësh edhe online edhe me dokumenta, fillon në 14 gusht aplikimi. Neve në shkollat e mesme ku kemi hecur, kemi parë interesim të jashtëzakonshëm të nxënësve me të vërtet, një pjesë e mirë akoma nuk janë të vendosur se çka do studiojnë, dhe është mirë që neve atyre fëmijëve t'ju rrim afër t'i ndihmojmë se çfarë do studiojnë, të zgjedhin ato profil që me të vërtet janë të përgatitur edhe nga shkolla e mesme. Se nuk ka kuptim për shembull një të programit të drejtimit matematik natyror në gjimnaz ta çojun të studioj shkenca sociale, sepse me të vërtet për ato do ishte një humbje. Pra, në këtë drejtim neve jemi të gatshëm dhe ju kemi thënë zonë vazhdimisht. Kur do që të jetë, edhe jashtë ditëve të hapura, neve çdo ditë jemi në dispozicion për ata. Kanë një dyshim, një dilemë, duat të studioj fizikë, por nuk e di se qëfar do bëj nesër me fizikën, ku do shkoj, le të urdhëroj, jemi aty për të ndihmuar, ju kemi thënë gjatë gjithkohës. Dhe në të ardhmë shumë të afër, tashi do të taksohen edhe ditët e hapura në universitet, ku nxënësit me gjithë prindet, do më thonë, do kënë mundësi përsa afër me të informohet. Veç asaj, do të prej vitit e dytë mund shkojnë në Evropë me këto programet e ndryshme të këmbimit. Po ashtu kemi bëhet iniciativën ekselendve që quhet, që janë me mesatare 9.95, ne i lirojmë nga pagesa, që janë me 9.8, ne ju apim master falas, që janë 10.00, i qojmë në Gjermani, në Amerikë, në
japoni ku të duan ata, i mbulojmë komplet shpenzimet. Do me thënë, qëllimi ishte që të kryojmë kuadrë që të mund të kontribojnë. Sidomos, kemi dy student, njerë ishte një në kamarun një pristruge një djallë, nuk më kujtot mirë tani. Do me thënë që i kemi financu 12.000 euro vitin, si universitet, jo se kemi para. Po, qëllimi ishte që ai të profilizohet janë në investuar. Pa një strategji të tillë realisht nuk do të kesh kuadër të mirëfillt. Ka edhe ministria ka pasur e arsimit, domethënë programe të tilla për studium peshë universitetet më të mira nëse në 100 më të mirë. Në 100 më të mirë, domethënë kanë dha fonde. Duhet të shfryzojnë të gjitha kapacitetet bashkërisht tash që tulemi si universitetet, përvijojmë, profilizohemi. Atëherë, dëgjojmë edhe zotin Fetaj, çfarë ofron UNT sepse jemi fare në minutat e fundit të këtij debati. Domethënë universiteti në Teres për momentin ka pregaditur më tepër programe studimore për të cilët janë në proces të akreditimit. Unë do të përmes vetëm ato të cilët për momentin i kemi të akredituar, dhe më thënë, janë drejtimet studimit në informatik, është drejtim profesional, dhe më thënë, programimi aplikuar, dhe më thënë, i cili është krijuar në bashkëpunim me shumicën e kompanive, dhe më thënë, ku pronarët janë shqiptarë këtu në Shkup dhe në qytetet tjerë. Dhe drejtimi tjetër është në Fakultetin Teknologjik Tekstil, Design dhe Mod, dhe më thënë është drejtimi i ri, dhe në akreditim të sipërm, dhe më thënë kemi më shumë programe tjera të ndryshme, të cilët dhe më thënë janë në proces të akreditimit dhe shpresojmë dhe më thënë diku deri në shtator mund të akreditohen. Mirë po, dhe më thënë që dhe disa tjerë, dhe më thënë, ende janë në përgatitje të sipër, po nuk kisha dashur t'i cekim për hir se, dhe më thënë, nuk dihet çfarë do ndodhi deri në procesin e akreditimit, po. Këto dy programe u akredituan së bashku me 22 programe tjera të cilët i kishim të akredituar, dhe më thënë, për më herët. Dhe si strategji, dhe më thënë, universiteti në Nëna Teresë ka që të krijon, dhe më thënë, drejtime të reja studimore të cilët nuk do të binë, dhe më thënë, ose nuk do të jenë duplifikim i drejtimeve ekzistuese në Universitetin e Tetovës, Universitetin Evropës Juglindore dhe në Universitetin Kirill dhe Metodi. Do të jenë drejtime të reja, për shkak se kjo, domethënë benefiti kryesor është joni, jo vetëm që nuk do të kemi konflikt me këto universitete, përfitimi më i madh është se universiteti jon dëshiron të profilizohet në drejtime të reja, të cilët janë të nevojshëm, domethënë me fokusim kryesor në tregun e punës, domethënë sidomos në drejtime profesionale, për shkak se të mundësim punësim sa më të madh dhe krijim një studentëve dhe shkatësive, dhe më thënë, investim në krimin e shkatësive të tyre profesionale, dhe kjo është, dhe më thënë, për momentin strategia e universitetit si e tilë, më tepër, dhe më thënë, një fokusim më i madh në studime profesionale, në të orientur në shkatësi. Gjithashtu, nuk, dhe më thënë, nuk pretendojmë të hapim shumë drejtime, dhe më thënë, fokusion është, dhe më thënë, të fokusohen më tepër të këto drejtime profesionale të cilët, dhe më thanë, do t'jenë në bashkëpunim me kompani dhe industrit vendasi. Dhe jemi duke kryuar, dhe më thanë, bashkëpunim me më tepër kompani të ndryshme. Dhe strategjia janë, dhe më thanë, është që përmes këtyre bashkëpunimeve, kryem edhe një ide më të qartë, dhe më thanë, se cilët janë ato shkatësi dhe qarë mundëson, dhe më thanë, si punësim, dhe më thonë, jo vetëm Shkupi, për gjithë Maqedonia, dhe të fokusimi, dhe më thonë, i pranë programe studimore tonë, të jetë fokus kryesor në punës shmërin e studentve tonë. Dhe më thonë, një studenti cilë të baron të ne, mund të punësohet shumë letë, dhe më thonë, në industri. Mos kemi më dukurin e i kësë të trurit jashtë. Po, me këte, kontribuim direkt. Do ta kemi vazhdimisht ato, se që... Po, ka qenë për gjatë histori. Unë desha dhe them se kemi po ashtu një risi, me që tash më kujtu me që kemi aplikuar në bordin akreditimi për një joint program që quhet, një program i përbashkët me Universitetin e Tetovës dhe Northern Illinois University në Chicago për një MBA që është në me që ky universitet ka një shkollë do 10% më të mirat në Amerikë për biznes. Do të thënë nëse e marrim tani akreditimin që besojmë që e plotësojmë kushtet, do të jetë risia, do të thënë për herë të parë një universitet me diplomë të dyfisht. Më thënë, me të Universitetit të Tetovës dhe të Universitetit Amerikan do të jepë studentëve të ardhshëm në nivelin master. Shpresojmë se nuk do të jenë deficitare as drejtimet.
për fizikë, për nanoteknologji. Tu duhet një strategji e përbashkët, do më thonë edhe universitetëve, edhe ministrisë, edhe politikës e bashku, për shembull që me bursa me stimulu këta. Unë mbaj mend 2010-ën kur filluan shkencat e natyrës të ju hoq participimi studentëve shkencave të natyrës, më njëherë pa atë një vrull të studentëve në shkencat e natyrës. Pra duhet me gjetë elementet se me sepse është kriju kështu një paradigjim domethënë për shkencat inxhinierike të natyrës. Edhe këtë mund ta luftojmë të gjithë së bashku duke filluar nga shkollat fillore, parashkollore, fillore dhe mesme, jo vetëm në universitet, se vonë është kur vjen në universitet. Dhe unë përfund do kisha thonë, kush e di çfarë ligji të sjellim neve? Nëse nuk kemi neve njerëzit, nëse nuk kemi neve kuadrot, nëse nuk kemi neve vullnetin edhe dëshirën e mirë për t'i apliku, për t'i zbatu dhe për t'a shfrytzuar në sensin pozitiv, ne prap do të shtojmë. Ne duhet të fokusohemi në cilësi, edhe unë e them këtë, do me thënë, ta shëtutje duhet të fokusohemi vërtet cilësi që të mund të përmirësojmë edhe infrastrukturën e përgjithme shoqërore. Shpresojmë se ky propozim ligj do të ndihmojë të paktën në garantimin e autonomisë të plotë, në financa më të mëdha, por dhe depolitizim të arsimit të lartë. Të nderuar shikues, unë këtu po e përmbylli argumentin e sontëm, duke i falenderuar të pranishmit, mysafirët pra që ishin në këtë debat të sontëm. Ne shihemi sërish të martën e ardhshme. Tash ju lëm shoqëri me edicionin e lajmeve të orës 22. Natën e mirë dhe miru pafshim.